Mëngjesit të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri Britanik Boris Johnson ka emëruar të dërguarin e posaçëm për Ballkanin Perëndimor si pjesë e angazhimit të vazhdueshëm të Mbretërisë së Bashkuar për zhvillimin dhe prosperitetin e rajonit. Stuart Pitch do ta marrë detyrën e re pasi të ketë dhënë dorëheqje nga detyra e kryetarit të Komisionit Ushtarak të NATO-s, një rol të cilin e mban prej vitit 2018. Në njoftimin e ambasadës britanike, thuhet se emisari do të punojë me partnerët ndërkombëtar në mbështetje të dialogut Kosovë-Serbi të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Sot në dhomat e specializuara në Hagë mbahet seanca gjyqësore ndaj Nesim Aradinaj dhe Hysni Gucatit. Ndërkohë dje është zhvilluar një konferencë përgatitore e mbrojtjes. Palët kanë diskutuar për provat, listën e dëshmitarve dhe ecurin në tërsi të procesit gjyqësor. Ajo që shkaktoi debat ishte ftesa si dëshmitar për ish-shefin e gjyqtarëve të Uleksit Malcolm Simons. Këtë kërkesë gjykata speciale ja refuzoi mbrojtjes Nesim Aradinajt. Dëshmin e ti me pretendime për keqpërdorimet e ulejtësit e dha në kuvendin e Kosovës. Por një gjë të tillë, ish kryetari i Asamblesë së Gjyqtarëve të Ulejtësit Malcolm Simons nuk do të mund ta bëj edhe në gjykatën speciale. Trupi gjykues në rastin ndaj Hysni Gucatit e Nesim Haradinajt e ka refuzuar propozimin e avokatëve që Simons të jetë dëshmitar. Vendimi u dha nga kryegjyqtari Charles Smith me arsyetimin se ky dëshmitar nuk ka ndonjë ndërlidhje me çështjen që po hetohet. Në këtë formë, u shmangi edhe ballafaqimi Charles Smith Malcolm Simons, që dikur ishin kolegë në Eulex. Kjo pasi pikërisht gjyqtarin aktual të speciales në rastin ndaj Gucatit e Haradinajt, Malcolm Simons e akuzonte për ndërhyrje presione në procese gjyqësore sa punonin në misionin e BE-s për sundim të ligjit. Vendimi i gjykatës për mos ftesën e Simonsit u zyrtarizua dhe pas kundërshtimeve nga prokuroria. Mbrojtja synon të aftoj dikënd që dëshmoj në kuvendin e Kosovës. Ky trup gjykues nuk ndërlidhet me parlamentin. Kjo sallë gjyqi nuk është forum që ai të shpresh shqetësimet e ti. Deklaratat e ti me ankesa e kritika për Euleksin nuk lidhen me punën e sotme në speciale. Deklarata e ti jep qëndrime të pabaza për dhomat e specializuara. E avokatët e arsyetuan të kundërtën. Ne kemi treguar se këta dëshmitar kanë interes publik. Deklaratat e tyre janë të rëndësishme dhe nuk mendoj që kjo temë duhet të vazhdoj. Mbrojtja Hysni Gucatit pati një tjetër shqetësim. Prokuroria ka kërkuar të bëj pyetje për Gucatin për 10 orë. Kjo është e çuditshme. Në këtë seancë është bërë ditur se policia e Kosovës ka dërguar garancinë për zbatimin e arrestit shtëpiak dhe ky dokument pritet të përkthehet për palët. Fjalët hyrëse të mbrojtjes për këtë proces do të jepen të premten. Vazhdojmë me lajme të tjera. Ministria Jashtme ja ka refuzuar kërkesën krye negociatorit serb Petar Petković për ta vizituar Republikën e Kosovës më 2 dhe 3 dhjetor. Ky vendim i institucioneve të vendit vjen vetëm pak ditë pasi Serbia nuk lejoj që 4 ministra kosovar ta vizitojnë luginën e Preshevës me rastin e 28 nëntorit. Të ndëruar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9. Bashkë mirupafshim.